Erdhën për të freskuar, por nuk dolën jashtë kësaj grope. Florent Pramori, moshës 11 vjeçare dhe motra ti Florentina 2 vjet më e madhe, e cila kishte hyrë për ta shpëtuar atë, gjetën vdekje në këtë pus i cili ishte i hapur për të nxjerrë rrë. Banorët e zonës nuk arritën t'i shpëtojnë. Ju më lumë shku, një këshi jemi, ka nga para ti, para me, sa e ka pas uren atë, dhe më thonën, edhe a si ka nga, a i kishte ditë në hatë, veç ka i këpantot edhe ujki. I ka lypë dikon një 15 minuta 20, në për ujë s'ka mujtë mi gjithë. E për të parë se si erdhi deri tek ngjarja, këtu ardhën edhe inspektoriati së bashku me policinë. Më vonë erdhi edhe kryetari i Prishtinës, Shpend Ameti, i cili tha se fajtori do t'ia përgjësi për këtë tragjedi. Të marrim vesh hetuesia le t'i heton krejt, këtu si duket kompanitë shumë ta janë furnizu. Momentalisht pronari është duke u hetu me këqyrë se a ka pas kontrata, që a ka pas, me kon ka pas, por kjo është një pronë private. Por banorët filluan të akuzojnë kryetarin. Ju këmë thirë për këtë rrugë, për këtë loqë, për këtu vërshime që janë bo. A ke ndërmorë nëjëherë dhe so kërkesa i kam pikërisht, une të Shpend Ameti, edhe asë një kërkes nuk ma ke aprovu. Ky bilet të regoj sepse akuzoj Ametin. Kjo është kërkesat, do thëtë që kemi bo që këtu në aferci këtu ujtë janë disa familjet rrezikume. Kurse për rastin e ndodhur, familjarët e viktimave nuk deshën të flasin para kamerës. Ndërkaq, për ta parandaluar ndonjë tragjedi të radhës, zjarfiksit erdhën për të larguar ujin që ishte grumbulluar.